Pam se pa gjatë të qëmi bërë. I bërë s'ku për i natë, i bërë. Në të timi ta bërë shdimu për natë, së rritë pa ti, shumë s'fit, bla bla bla. Me ne po në? Jo që gjelozoj, që në jesë jam e da shrumë. Të di, pe di. Shemë, dhamo, më si bërë prezinsë të eme, përse... Jo se fa, që është përbosh kështë si spenina, dhe në. Kur për tira, kur... Kur për atë gjestë, më së më bërgjina, atë gjestë, shemë. Dhe bërë në gjithë një. Po mos bani kështo, se nuk bani, se nuk është mirë. Nuk është mirë, ajo duhet me mendu që ndërdojnë, këllet se nuk është mirë shumë. Me kafe në më ndohë. Po në s'ka lidhe. Shumë, a përde? Se unë e poshë, nuk është... Që të në atë pozitoni, shumë, si shëndi kështë shumë, keni se t'ja? Në ndi, jo që gjelozoj se t'i shkanë, në mu, i bjë s'kur me i nati, ose në që ti me këshirë që më reagon. Po të s'kisham që ti me reagu se unë e këmë thonën, ku marrë vetë, luj vetë do dalë vetë, s'më interesonë, ti shabon shemë, pa da më mësëm lipë arsijetën e. Pse që ishte e? Edhe kaqë. Vetë më thonë e vëzë. Jo. Që të sa? Baby, sa ta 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 ra ta tëm. Efto fa kafa. S'kaj muzika. Ja, muzikë bëllë patë. Tri herë në kanë shu, di. Sa herë në kanë shu? Zdi. Tri herë. Së dhe është Bajrami. Ditë në ardhë përshënë. Pasis në erdi Bajrami i vërtit me nga. Kush? Si Bajrami? Bajrami, me që ka emri Bajrami. Në i njeri që ka emri Bajrami.